Një pjesë e hapësirave publike në lagjen e re të Buqizës janë të pasistemuara. Hapësirat mes pallateve, të cilët mund të shfrytëzohen nga banorët për të pushuar, janë mbuluar nga therrat. Por si të mos mjaftoni këto, banorët ngrenë një tjetër qetësim. Qytetari Ilir Spahiu, banues në këtë lagje, thotë se në këto zonat të mbuluara nga therrat apo pa pastërtitë të tjera që ndrojnë zvarranik apo minj, të cilët janë bërë qetësues për çdo grup mosh. Ilëri shprehet se kohët e fundit banorët kanë vënë re presencë të madhe të minjve, sa janë futur edhe në banesa, por ç'është më e keqja, aty ka prani edhe të gjarprindve. Banorët të kësaj lagje e kërkojnë nga pushteti vendor në Buqiz që të ndërhyjë sa më parë dhe këtë hapësirë publike ta bëjë sa më të sigurt për qytetarët. Po tash ne erdhëm ditë e pastruan fjalat do të domethënia që ishin këtu. Edhe lang shumë për faqe zezë ka lang prap. Se dija, presin të bëhet një tender, e ta bëhet me tender këtë po nuk e ti. Po kjo është një rrishtë, po të bëhet rrishtë, kjo 500 banor ma në frim. Dhe mo, se këto e kam lu gjerprit, mit, matësa, qas ka këtu. Në hënë një ka laman e gjanë, po të vizën për jendë në hynë në për ambjente, të shpia e në kanarit, në katë pesë në kanarit mistë. Së është vëdhe, i vetë mja ambjente që së është vëdhe dorë. Presim të nështë atë delë një tender, ta bërë me tender, se këto mi mësut i bërë me tender alë qëna. Po, nuk i dhije si të vje. Po lurishtë, po s'ka lurishtë pra, sa është si është venikë. Tu është skandal, to ferë e mrogo, si se ma në drutë si me i vend. Se nuk jemi përtejgjë drutë, se normalisht drutë s'ka ngu i ma njërzit. A ma, si se ma në ma minë mënyrë sistematikët, me lurishtë e 10, i dhe ca 10, rullat venikë, kaq. Nuk jemi për të prishtë, njërzit e unë drutë i kam vetë shpi, ku di i maj, ku di i maj, po. Normalisht duhet me i sistemu me më bërë më mirë. Banorët e këti bloku banimi kanë fiksuar me kamerat e telefonave celular edhe qarprin të cilë qëndrojnë në zonat e mbuluara nga therrat.